Përshëndetje të ndëruar të rishikues, juroj mirësardhje në edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet, ku do të njohim me zhvillimet e së dielës. Afrimi i stinës së vjeshtës me rreshjet e shiut pritet të nxjerrë në pa problemet e shumta të rrugëve të qytetit. Rruga në 17 janarin në qytetin e Durrësit, pavarësisht se është një prej rrugëve më të frekuentuara të tij, është një prej segmenteve që përmbytet sa herë që bie shi. Por pavarësisht se ky mbetet një problem që përsëritet çdo vjeshtë dimër, zgjidhja nuk është gjetur ende. Banorët vijojnë të ngrenë zërin për vështirësitë me të cilat ata përballen, ndërkohë që bashkia e Durrësit vijon të mos parashikojë asnjë ndërhyrje në atë rrugë. Në pritje të shirave të parë të kësaj vjeshte, banorët e rrugës 17 janari në lagjen e rengrejnë shqetësimin e tyre mbi këtë rrugë. Këto pamje vazhdojnë të mbeten të njëjta. Rruga e dëmtuar e ka bërë të pamundur kalimin e qytetarëve, por jo vetëm. Janë qindra familje të kësaj lagje që prej vite shkalojnë në gropat e këtyre trotuarve të pashtruar. Qytetarët shprehen se prej kohësh kjo rrugë vazhdon të mbetet e njëjtë dhe se askush nuk ka vendosur mbi këtë fenomen. Ajo çka e bën më të mprit këtë problem është se aty fare pranë kësaj rruge ndodhet edhe një shkollë nëntëvjeçare. Fëmijët janë të detyruar të shkojnë në shkollë për ditë. Prindrit shprehen të shqetësuar, sipas tyre në momentet që bie shi kjo zonë përmbytet, ujërat e shumë dalin në trotuar duke sjellë me vete gur apo sende të ndryshme. Mirë është që kjo do rregullohet, kuptove, se ka 20 e sa vjet. As ve dor, as jo. Ulet dalin mbi sipërfaqe. Dhe situata gjeni është shikohet se si është puna. Dhe aq më keq ku ujnat e kodrës vërshën gjithë mujt e dimrit këtu dhe nuk është masë lloj mase, dalin gjithë domthonë edhe gropat e zeza të saj pjesa e sipër vin gjithë këtu. Për në mirë është që kjo të sistema sa ma shpejt, sepse edhe është antigjenike. Zgarat që në kohën e diktaturës që thonë këta, ka një zgarat që i futën ujnët, duke fillu nga sipër, gjdo 100 metra ata janë blokume komplet, si rezultat i kësa gjithë ujnët e kodës që vinë, dalin këtu edhe shkojnë poshtë e kryzimi edhe prane mytët dhe qytetit Durrësit, se gjithë zgarat ekzistuese që i kanë qenë, janë gjithë blokume, sepse ajo ndërmarja e kanalizimet nuk ka i program pune, i plan pune, që sot do të bëjmë 3 zgara, nesër 5 zgara, ditë tjetër do shkojmë filon rrugicë, filon ditë tjetër do shkojmë filon lagje. Ata nuk kanë plan pune, ata vetëm ku bi shi, ata fillojnë të dalin si këpurët mas shiut, edhe asi jo. Këtu kur vje ku bi shiu vin ujnët e kodës gjithë. Kjo rrugë shkolle, o rrugë që dalin fëmijët, fëmijët kalojnë mes ujnit, këtu kur vje ujti nga kodët, edhe guri kaq e merë për para. Shohim që këtu është edhe një shkolla, fërë edhe gjatë gjithë kohës ka fëmijë që duhet shkojnë atje. A janë këta fëmijë të rrezikuar nga përmbytje që mund shkaktojnë? Po përmbytjet, besoj që të mbytën nga element, do më dhënë, po kanë qenë deri këtu, kanë qenë ujtin, deri si vërgjonit. Vërshim ka pasur, gjithmonë, edhe mund këtë vërshim. Kjo rrugë i bëbledhë dhe se plasin grop të zeza, ka dojnë këne. Jam pa rrugullu këta rrugët. Kjo rrugë ma mizerje, këtë ndorës. Me këtë lajnë të më të shetë të tërë nuk i di. Kjo rrugë e shumë problem. E shë amortizuar sa nuk ka këtë vime. Të gjitha të paguara me taksa, me gjitha, ja ku eshtë. Ja, pushtet i vendorë që bënë, shumë. Kjo është gjendja. Nuk rrohet kështu, shiko, që në kryet e djerë, që në këmyja deri këtu, është skandal fare. Në momentit që fillojnë shirat, a kthehet kjo rrugë në një rrugë problematike? Po si s'ka se të rrujrat e zeza dalin sipër, s'ke nga kalon fare. Shumë keq, nuk se si do bëhet kjo halë kështu. Vërshimi ujtë si pas qytetarve ndodhë se disa puseta lartë në kodrë vazhdojnë të mbeten të hapura duke kryuar kështu një problem shqetsues për ta. Qytetarët presin nga autoritetet përkatëse që të ndryshoj sa më shpejt kjo situatë duke bërë kështu të mundur për mirësimin e jetesës së tyre. Si çdo të dielë edhe sot, besimtarët e Krishterit janë drejtuar kishave të qytetit ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Besimtarët ortodoks këtë të dielë pas kremtimit të rartësimit të kryqit kanë kujtuar rëndësinë që ka pikërisht lidhja me kryqin dhe domethënia e mbajtjes së tij. Ndërkohë besimtarët e Krishterit katolik në këtë të dielë kanë pritur me lutje ditën e Shën Mateut, duke kujtuar edhe kontributin e papërsëritshëm të tij si një prej apostujve dhe ungjilltarëve të katolicizmit.
pas lartësimit të kryqit me 14 shtator. Besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë të dielën pas kësaj feste. Është diela ku vëmendja kthehet tek marrëdhënia personale e çdo njerit me kryqin, simbolikën dhe fuqinë e tij. Pra, nga një simbol i fuqishëm i shenjt dhe që me anën e tij Jezu Krishti ofroi shpëtimin për qenien njerëzore të kthehet në një përjetim i cili do të shoqërojë njeriu gjatë gjithë jetës së tij. Kushdo që më do mua do të ngrej kryqin e tij e të më ndjek pas, shprehet Krishti. Kjo nënkupton dy gjëra të rëndësishme. Së pari, njeriu nuk mund të shpëtohet në qoftë se në jetën e tij nuk merr disa vendime të rëndësishme, në të cilën të kundështojë e të luftojë mëkatin. Pra për Krishtin mëkati ka hyrë brenda njeriu. Ai është bërë si diçka e natyrshme e tij dhe njeriu jeton me të, ndërkohë që kërkon të mirën. Dhe kjo ndarje e mëkatit nga e mira dhe bërja e së mirës kërkon një përjetim të brendshëm, një ushtrim shpirtëror të fortë, një pendim real, e të sinqert dhe durim. Pasi dhimbja e djallit frymëzues të mëkatit është e fortë. Së dyti, kryqi është i mundur jo vetëm të ngrihet, por edhe të mbahet me sukses nga njeriu. Kështu thënia e Krishtit e bën njeriu të kuptojë se ajo që ai po e kërkon nuk është jashtë natyrës apo fuqive dhe dimensionit të tij. Gjithashtu, që simbolika e ngritjes së kryqit ka të bëjë me jetën e përditshme. Janë të panumërta rastet kur ne vendosemi përballë dilemave të ndryshme, ku disa janë edhe dilema jete. Njeriu dhe besimtari jetojnë në këtë botë ku vështirësitë janë të panumërta e ku rolet që ka besimtari dhe njeriu janë të panumërta. Madje disa herë vijnë edhe disa role në të njëjtën kohë, që duhet jo vetëm të analizojmë, por edhe të japim vendime të drejta e të veprojmë me frymën e shpëtimit. Kështu ngritja e kryqit është një vepër që ndërkohë që ushtrohet në profesionin e tij, njeriu besimtar të mos lërë pas dore rolin e prindit, bashkëshortit, birit, gjyshit, pjesëtarit familjes apo të shoqërisë. Ai duhet të marrë vendime ku burreria dhe butësia të shkojnë bashkë. Kjo nënkupton se ai duhet të reagojë me forcë ndaj padrejtësisë që bëhet, sidomos ndaj të tjerëve, por shpeshherë duhet të durojë padrejtësinë që i bëhet atij. Pra në emër të butësisë nuk duhet të jetë indiferent ndaj padrejtësisë që bëhet ndaj të tjerëve, por që reagimi i tij nuk duhet të kalojë në mëkat, në dhunë apo në egoizëm. Ai duhet të ngrejë kryqin, duke vlerësuar qenien njerëzore. Dhe vlerësimi më i sakt është një analizim i vlerës së njeriu dhe veçorive të tij. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik presin nesër ditën e Shën Mateut, njëri nga 12 apostujt e Jezu Krishtit e njëri prej ungjillorëve të katolicizmit. Mbar tradita kishtare katolike që arrin deri në shekullin e parë, siguron se autori i njërit prej ungjive ishte Mateu, njëri prej të 12-ve. Ai e shkroi ungjillin së pari në gjuhën aramaike për të krishterët e kthyer prej hebrejve. Ndërkohë që më vonë, me shumë mundësi prej vet autorit, ai ungjill u shkrua edhe në greqisht. Ungjilli i Mateut ka një ndikim të madh te krishterët katolik, pasi i kushton shumë kujdes fjalëve dhe mësimeve të Jezu Krishtit. Ndër katër ungjit, ungjilli i Mateut konsiderohet nga besimtarët si më i ploti e më i mirë i sistemuari. Mateu ishte nga Kafarnau, një qendër e rëndësishme, ku kalonin masa tregtarësh nga të cilët ai mblidhte taksat. E pikërisht ky njeri, ka që lidhur me botën e paras, në ungjillin e tij do të shkruan të fjalët e Jezusit, lumë të varfrit. Kush jep lëmosh, të mos e di e majta çfarë bën e djathta, që lëmosha jote të jetë e fshehtë, e mos grumulloni thesare mbi tokë, nuk mund t'i shërbehet njëkohësisht edhe Zotit edhe pasurisë. Kërkoni më parë mbretërinë e Zotit, e gjithçka tjetër ka për t'ju dhënë si shtesë. Ky është mesazhi që na sjell sot Shën Mateu, apostull dhe ungjilltar, njëri nga hebrejt që u bën dëshmitar të ngjalljes së Jezu Krishtit, e i kumtuan botës se Jezusi i Nazaretit është Mesia i premtuar nga shkrimet e shenjta. Edhe Mateu, sikurse shumica e apostujve, vdiq me vdekje martire, duke shpallur fjalën dhe ngjalljen e Krishtit. Ungjilli i Mateut është përqendruar në personin e Jezu Krishtit. Ai është Krishti Mesia, është profeti i mbretërisë qiellore, është biri i Atit qiellor.
Viti I ri shkollor ka nisur ndërkohë që është zbuluar edhe problematika infrastrukturës së rënuar. Në mjaft vende baza materiale mungon, madje edhe vet godinat nuk janë rikonstruktuar. Në qarkun e Durrësit, një prej objekteve më problematike mbetet ai ku është vendosur shkolla nëntëvjeçare Adem Gjeli. Mësuesit dhe komuniteti I prindërve kanë marrë vet iniciativën duke kryer disa rregullime të vogla, nëse vijon të mbetet domosdoshëm konkretizimi I një rikonstruksioni të plotë. Shkolla nëntëvjeçare Adem Gjeli në Fushkruj, ndonë se në fillim të vitit shkollor, është në një gjendje të keqe. Ajo është vendosur në ish gjimnazin e këtij qyteti dhe dritaret thuajse nuk kanë xhama, pasi janë thyer me kohë. Plerat mbulojnë mjaft hapësirat e oborrit të shkollës, ndërkohë që banjot janë në gjendje të tetë amortizuar e në kufi të një burimi epidemie. Për më tepër, mungon ujë I pishëm, dyert janë të rënuara e muret të degraduara. Kjo gjendje skandaloze në fakt është trashëguar nga ish gjimnazi, por ajo që të bën përshtypje është fakti se si drejtuesit e drejtorisë arsimore rajonale në qarkun e Durrësit nuk kanë marrë asnjë mas për të stabilizuar gjendjen dhe mësimi të fillonte normalisht, pasi kushtet në cilat është shkolla sot nuk mund të lejojnë zhvillimin e mësimit. Rrjeti elektrik I ndërtesës është tërësisht I amortizuar pa çelësa e pa priza për të llampa të thyera. Të gjitha këto përbën një rrezik për jetën e nxënësve. Ndërkohë që mësuesit dhe prindërit detyrohen të kryejnë punën vullnetare në të mirë të fëmijëve të tyre. Baza materiale të shkollës në vitet e kaluara nuk ka pas bazë materiale. Për sa I përket orës e edukimit fizik dhe ne I kemi bler ato me kontributin ton. Unë për veten time I kam bler vet me lekët e mia. Simet është fillimi I shkollës, nuk e di se çfarë do të bëhet, por ne I kërkoj drejtorisë arsimore, seksionit arsimit të rrethit, që të na ndihmoj me bazë materiale për shkollën, e cila është domosdoshme për marrëvajtjen e mësimit. Një bazë të thjeshtë materiale, sepse edhe kushtet e shkollës që ne kemi lëvizur nga një shkollë në tjetërën, e kanë çrëndur disi punën domon, se kemi qenë në ambient tjetër. Siç e dini, shkolla jonë ka ndryshuar 2-3 herë vend, dhe për këtë arsye duhet një bazë e thjeshtë materiale që t'i shërbejë sa më normal orës mësimit. Dhe I ndorë me këtë shkollë, se ujë s'ka e ka kushtet që janë fort mirë. Gjithë prindrit e tjerë jam një prind që kam fëmijën këtu në shkollë. Krasi me shkollën tjetër poshtë, është ndryshe me kushtet e mjedisit. Banjot e herë janë skandaloze. Oborri po gjithashtu I pashtruar. Xhamat. Ambienti është më I prishur se sa shkolla poshtë, jo I saktë. Deri vjet ka pas disa kushte, tani nuk ka absolutisht. Banjot janë skandal, bankat janë skandal, xhama pothuajse se s'ka fare, domethënë edhe pak po vjen, po mbaron vjeshta vjen dimri edhe nuk ka kushte. Shkolla nuk plotson asnjë parametër për të qenë shkollë. Mësuesit thonë se gjendja ka qenë shumë e keqe, por ata vetë bashkë me prindërit kanë bërë përpjekje për përmirësimin e saj, ndonëse jo të mjaftueshme. Bashkimi Evropian ka publikuar të dhënat e numrit të azil kërkuesve për 3 mujorin e 2 të këtij viti. Sipas njoftimit, shqiptarët renditen të parët në Europë dhe të tretët në botë pas Siris dhe Afganistanit. Kjo ka sjell edhe reagimin e kryetarit Partisë Demokratike. Në profilin e tij në Facebook, Basha shkruan se ndërsa shqiptarët varfrohen, qeveritarët majmen. Sipas kreut të opozitës, është qeveria e kryeministrit Rama ajo që ka sjell këtë realitet që nuk ofron asnjë zgjidhje për krizën ekonomike. Kryetari I Partisë Demokratike dhe I Opozitës, Lulzim Basha, ka reaguar sot duke bërë përgjegjë se qeverinë për numrin e madh të qytetarëve shqiptar, të cilët kanë kërkuar azil në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian. Sipas Bashës, është varfëria dhe paaftësia e qeverisë së kryeministrit Edi Rama që kanë çuar shqiptarët si azil kërkues në Evropë. Basha reagoi në profilin e tij në Facebook pasi Eurostati publikoi të dhënat e numrit të azil kërkuesve për 3 mujorin e 2 të këtij viti. Të parët në Evropë, të tretët në botë pas Sirisë dhe Afganistanit si azil kërkues, thekson kreu I Partisë Demokratike duke ju referuar të dhënave të publikuara nga Brukseli. Duke përjashtuar Sirinë dhe Afganistanin, të dy këto vende ku zjejnë konfliktet armatosura, numri më I madh I azil kërkuesve ka rezultuar të jetë pikërisht nga Shqipëria. Sipas Bashës, Eurostati ka publikuar bëmat e qeverisë Rama për 3 mujorin e 2 të vitit 2015. Shqiptarët varfërohen, qeveritarët majmen, vjen Matej Basha në postimin e tij në Facebook, duke shtuar se kokoshi 200 milionësh nuk ka zgjidhje për krizën,
por vetëm show, arrogancë dhe mashtrime. Ndërkohë, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, ka vijuar sot me akuzat e kësaj force politike ndaj ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Paloka ka theksuar se sistemi TIMS tregon se ministri Tahiri nëpërmjet kushërinjve të tij është përfshirë në trafikun e drogës. Ministri i brendshëm jo thjeshtu ka dhënë makinën dhe imunitetin njerëzve të tij bandës së Habilajve, por ka dashur të thotë policëve, hetuesve dhe agjensive të zbatimit të ligjit se këtu jam unë, kjo është linja ime e drogës, qëndroni larg, ka deklaruar Paloka nga Selia Blu. Ministri i brendshëm jo thjesht u ka dhënë makinën dhe imunitetin njerëzve të tij bandës së Habilajve, por ka dashur të thotë policëve, hetuesve dhe agjencive të zbatimit ligjit se këtu jam unë, kjo është linja ime e drogës, prandaj qëndroni larg. Ja ku e keni dhe një herë sistemin TIMS që tregon se Habilajt, kushrinte Sajmir Tahirit, kanë bërë disa rrugë me makinën e ministrit, apo më sakt, Tahiri i Ramës ka bërë disa rrugë, disa ngarkesa përmes Habilajve të tim Vlorë. Shqiptarët e pan vetë provën e gjallë. Ai pranoi edhe një krim tjetër. Pranoi që ka shkelur ligjin duke mos e deklaruar shitjen e makinës. Krim për cilin sot qindra e mira tregtarë të vegjël që ushqejn familjen me biznesin modest, po marrin gjoba, po mbyllin dyqanet, po provojnë kërbaçin e qeverisë dhe po shkojnë edhe në burg. Po Sajmiri i Ramës i lejohet. Ai skap se deklaron. Ai punon në të zezë. Po derisa i lejohet bëj trafik droge me makinën e tij, pse mos t'i lejohet fshe pasurinë? Ky është pohimi i ministrit. Krimi i tij i vogël në përpjekje për të fshehur krimin e madh. Para pak muajsh në qytetin e Bulqisës nisi puna për ndërtimin e pedonales në një prej rrugëve kryesore të tij, por pavarësisht se afati i përfundimit punimeve ka kaluar, projekti nuk është zbatuar deri në fund. Në të vërtetë punimet janë ndërprerë dhe askush nuk e di arsyen. Qytetarët nga njëra anë mirëpresin këtë investim që përmirëson imazhin e qytetit, ndërkohë që kërkojnë edhe përfundimin e punimeve, pasi kantieri që ka mbetur i hapur krijon vështirësi. Një nga investimet më të rëndësishme, jo vetëm për nga vlera financiare, por edhe nga fakti se ndryshon pamjen e qytetit të Bulqisës, padyshim që është investimi i dhënë për ndërtimin e pedonales në qendrën e qytetit të vjetër. Një investim ky që ka nisur prej të paktën më tepër se 3 muajsh, por ka mbetur përgjysmë. Prej ditësh nuk dëgjohet më zhurma e çekiçëve të punëtorëve të firmës tenderuese, duke bërë kështu që ndërtimi i kësaj pedonalie të mbetet përgjysmë. Banorët shprehen të kënaqur me ndërtimin e saj, por janë të pakënaqur dhe të shqetësuar me lënien e saj përgjysmë, ndërkohë që afati ndërtimit të saj prej 90 ditësh ka mbaruar dhe askush nuk ka dieni pse punimet janë pezulluar. Po, pedonalia ka fillu, por ka ngel përgjysmë. Pse? Këto nuk e dimë edhe ne pse ka ngel përgjysmë. Ne pam një investim, dashit duam që edhe ky të mbaroja. Tu janë tabelet, gjitha gjërat, pse s'po mbaro? Ky duhet të dim dhe ne ku është problemi. Ju do më dhënë jeni të knaqën nëse kjo ndërtohet? Pa tjetë që jemi të knaqën. Duhet të ndërtohet sa më parë, sepse ne në prish punë, dhe sa s'ka marru gjithë problemi. Jemi të knaqë dhe të ashti, po pse ngeli? Pa, se në beti këtu për gjysëm. Kjo është lafi, pa. Duhet të ishte marru, si mba sa fatit që patën këto. Me 25 gusht ka mbaru afati, domethënë 3 mujor për ndërtimin e për 90 ditë sa patën. Rekonstruksionit godinave dhe unasa e qytetit. Ja, ata duhet të ishin përfunduar këto objekte që nisën duhet përfundojë, duhet ngelet përgjysmë. E quni gjetje të arritur këtë vendosjen e pllakave kështu të gurta? Vendosja e pllakave të gurta ka një leverit të madhe që më njanon të nxehtit e madh.
Po rëshqitja për dimën, më ka më rezikshme rikshme me plaka? Nuk ka rezikshme, vetëm ka një gjë, që këto plaka për luhatin e temperaturës dhe këto do vi koha që do prishen. Do prishen? Do prishen. O, që në the? Flasë si gjolok. Po, kuptoj. Si gjolok, këto plaka kanë jetë të kushtëzuar nga luhatit e temperaturës. E kuptojmë inxhinier? Dhe tjetra, kjo ka ngjel kështu si përgjysëm kjo? Këto gjëra të ngjelë zvarë, këto ngjelë zvarë atyre që i marrin për sipër. Edhe t'i mbajnë me shëndet. Faleminderit. Në ditët në vijim, televizioni Buqizës do të interesohet pranë institucioneve dhe pushtetarëve vendor për të marrë një informacion zyrtar në lidhje me këtë problem, për të dhënë kështu përgjigje shqetësimeve të qytetarëve për përfundimin e ndërtimit të pedonales. Në bashkinë e Kunispolit ka nisur procesi zgjedhjes së kryetarëve të fshatrave. Në këtë njësi vendore gjenden 12 fshatra dhe zgjedhja e secilit kryetar do të bëhet në mënyrë të drejtë për drejtë përmes votimit të fshehtë. Kjo mënyrë të zgjedhurit të tyre pritet të ofrojë ata personat tek i cili komuniteti ka më shumë besim, ndërkohë që kryetarët e fshatrave pas ndarjes së re administrative ose territoriale konsiderohen të rëndësishëm për të lidhur banorët me administratën vendore. Bashkia Konispolit, në juridikcion e së cilës përfshien Konispoli Qendër dhe dy njësi administrative, respektivisht ajo e Zarës dhe Markatit, përfshin në vetvete 12 fshatra nga Vrina në Janja. Ka qenë fshati Vrin, ai i pari ku drejtues të bashkisë, konkretisht krye bashkiaku Shuai Beqiri, kryetari këshillit bashkiak Shkëlqim Shero dhe drejtues e tjerë të bashkisë Konispol, mbazitën e sëm ejntes, kanë nisur procedurat për zgjedhjen e kryetarit të fshatit. Të mbledhur në qendër të fshatit, banorët të Vrinës propozuan të pandikuar nga askush ata persona të cilët do të përfaqësojnë fshatin, nga të cilët do të dalë edhe kryetari. Ditën e hënë në mesditë do të bëhet edhe votimi i fshehtë, ku secili prej banorëve të fshatit Vrin do të votojë për personin që do të përfaqësojë për kryetar të fshatit Vrin. Këshilli i Qarkut të Gjirokastrës ka zhvilluar mbledhjen e tij të parë duke i dhënë kështu fuqi ligjore institucioneve të reja të dalë nga zgjedhjet e fundit vendore. Në krye të Këshillit të Qarkut është zgjedhur Armand Hila, i cili ka premtuar edhe përqendrimin e fondeve publike, pikërisht atje ku edhe problemet janë më të mëdha. Ditën e sotme u zhvillua mbledhja e parë për konstituimin e këshillit në qarkun Gjirokastër, ku të pranishëm kanë qenë kryetari i bashkisë Tepelen, Zoti Termet Peçi, kryetaria e bashkisë Aran Floriana Garo, si dhe kryetaria e bashkisë Gjirokastër, Zonja Zamira Rami. Në këtë mbledhje u bë përzgjedhja e kryetarit të ri nga antarët e këshillit. Emrat e propozuar ishin Sulo Muço Bega, i cili e drejtonte këtë post prej 4 vitesh, dhe ky fundit nuk ka kryer asnjë investim të dukshëm për qarkun Gjirokastër. I përzgjedhuri me votë të lirë nga antarët e këshillit ishte Zoti Armand Hila, i cili shpreu falënderimet për të gjithë ata që besuan ndaj tij. Sot ne konstituam këshillin e qarkut Gjirokastër. Unë desha të bëja një falënderim për Aleancën për Shqipërinë Evropiane, për besimin që më dha, dhe unë këtë besim që më dha do ta shpërblej me punë dhe me përkushtim për të krijuar një harmonizim midis të gjitha njësive vendore që e lidhin këtë qarkë. Do evidentojmë gjitha problematikat që egzistojnë, sepse, si ju si që dini, ka pas një, si pas reformës së re teritoriale, dhe problematika ndryshuan me gjithë njësit vendore që ju bashkan gjithën këshillit të qarkut. Qyteti i Gjirokastrës ka festuar 71 vjetorin e çlirimit duke organizuar edhe homazhe pranë varrezave të dëshmorëve. Në ceremoninë e rastit, drejtues të pushtetit vendor dhe përfaqësues të veteranëve të luftës antifashiste nacional çlirimtare kanë evokuar rëndësinë e përpjekjeve heroike për lirinë e vendit. Në shenjë respekti e nderimi, ditën e sotme janë kryer homazhe pranë varrezave të dëshmorëve, ku të pranishëm kanë qenë kryetaria e bashkisë, drejtoria e policisë së qarkut Gjirokastër, familjarët e dëshmorëve si dhe mjaft personalitete të tjera. Kryetaria e bashkisë Zonja Rami ka shprehur urimin e saj për këtë ditë të shënuar. Homazhet e zhvilluara sot, sikundër edhe ato të 29 nëntorit, por edhe të 5 majit, nuk mund të përmbyllen vetëm me respekt dhe nderime. Janë momente të cilat sjellin në memorien e Gjirokastrës, të Gjirokastrive, po besoj edhe të mbar kombi ton
atë sakrificë të madhe që është bërë për një të ardhme më të mirë. Qofshin të harruar dëshmorët. Është lav gjaku i derdhë i këtyre që u harritëm këto rezultate që kemi sot, që na njohin me botën. Ishi gjaku i derdhur i dëshmorëve, i këtyre djemve, atyre vajzave të reja, kuptojnë që ishin në moshën tuaj. Edhe neve shqiptarët e vjetër që kemi hequr në kurrizë luftën, me të vërtet na dhimbset. I dim plagët e tyre në supet tona ka rridhur gjaku i tyre. Gjirokastra kuptojnë ka 482 dëshmorë. Pra është në qytetet ose në rrethet me dëshmorë me shumë pas Florës. Vim sa herë që ka përkujtim orëra, ka luftuar në Jugoslavi. Trenohemi që i përkujtojmë na hera sa herë që janë datat të caktuara, na vjen mirë dhe neve që ti zëmë në gojë. Pushtuesi fundit gjerman u largua nga Gjirokastra më datën 18 shtator të vitit 1924. Kjo datë historike përkujtohet nga gjirokastritët që veçanërisht përkujtojnë të shmorët që dhanë jetën për çlirimin nga nazifashistët. Alexis Tsipras, i Syrizas dhe Vangelis Meimarakis i Demokracis së re janë në garë për të marrë drejtimin e Greqisë. Sot grekët janë drejtuar kutive të votimit për të tretën herë këtë vit për të zgjedhur qeverinë e re. Sondazhet tregojnë se asnjë prej këtyre dy partive nuk do të mund të marrë vetëm shumicën e nevojshme për të qeverisur, duke e bërë kështu të domosdoshëm krijimin e një koalicioni. Grekët janë drejtuar sot kutive të votimit për të zgjedhur qeverinë e tyre të re. Qeveria e drejtuar nga Alexis Tsipras, i formuar nga koalicioni mes partisë së tij Syriza dhe partisë greke të pavarur, humbi shumicën, pasi një numër i konsiderueshëm deputetësh të Syrizës u larguan nga radhët e partisë për të dalë në opozitë. Tsipras thirri zgjedhjet e parakoshme, dhe gjithë fushata ishte një garë e ashpër mes tij dhe Syrizës nga njëra anë dhe opozitës që drejtohet nga Vangelis Meimarakis dhe Partia Demokracia e Re nga ana tjetër. Sondazhet tregojnë se Syriza dhe Demokracia e Re janë pranë njëra tjetrës, ndërkohë që asnjëra prej tyre nuk parashikohet të marrë 38% të votave. Parlamenti grek ka 300 vende, dhe sipas sistemit zgjedhor që përdor Athina, niveli 38% i votave është niveli më i ulët i mundshëm për të komanduar i vetëm shumicën. Në këto kushte, secila nga këto dy parti që do të marrë mbështetjen më të madhe, do ta ketë të nevojshme krijimin e një koalicioni. Rezultati i zgjedhjeve pritet me interes të madh edhe jashtë Greqisë, por kjo nuk do të thotë se fituesi do të ketë ndonjë hapësirë të madhe për vendimarrje. Në qendër të fushatës elektorale ishte kriza ekonomike dhe politikat për të dalë prej saj, por zgjidhja e ofruar mbetet e prafërt, pasi në të vërtetë është zgjidhja e ofruar nga Bashkimi Evropian, zgjidhje të cilën Greqia është e detyruar ta ndjekë. Qeveria e re pas zgjedhjeve duhet të vazhdojë ndërmarrjen e reformave të thella ekonomike, të domosdoshme këto për vazhdimin e lëvrimit të ndihmës prej 86 miliardë eurosh. Qeveria e re duhet gjithashtu të kryej edhe rikapitalizimin e bankave të vendit e të vazhdojë me masat për kontrollin e kapitalit, masa këto që u vendosën që në muajin qershor. Për grekët, kjo është hera e tretë që votojnë brenda një viti, pas zgjedhjeve të përgjithshme të janarit, të cilat sollën në pushtet Alexis Tsipras, dhe referendumit të korrikut për të pranuar ose jo marrëveshjen e re të shpëtimit dhe masat shtrënguese që imponoi Bashkimi Evropian. Refugjatët sirianë, të cilët vazhdojnë pa ndalur të drejtohen vendeve europiane, kanë krijuar kaos në Kroaci. Hungaria ka akuzuar Zagrebin për cënim të sovranitetit të saj për shkak se ka lejuar kalimin e refugjatëve. Ndërkohë qeveria kroate ka të pamundur të menaxhojë numrin e tyre shumë të madh, numër ky që ka mbritur në mbi 20.000. Kroacia është përfshirë nga kaosi pasi fluksi i refugjatëve është bërë i papërballueshëm. Në një kohë që hyrja e tyre nga Serbia nuk ndalon, kalimi për mëtej drejt vendeve më në veri të Evropës ka hasur në pengesa të forta. Vendet fqinje ka nisur të akuzojnë Kroacinë për neglizhencë dhe cënim të sovranitetit të tyre që u vjen pikërisht nga territori kroat. Ka qenë Hungaria ajo që ka akuzuar më ashpër Kroacinë, duke e detyruar Zagrebin që të mbyllë përkohësisht kufijtë vet e të mos lejojë kalimin e refugjatëve. Deri një ditë më parë në Hungari kishin hyrë mbi 6.000 refugjat, ndërkohë në Kroaci numri i tyre ka mbërritur në mbi 20.000.
Zagrebi bëri të ditur se nuk do të pengoj lëvizjen e lirë të refugjatëve, e kjo me njëherë soli reagimin e Budapestit. Hungaria ka akuzuar fqinjën e saj për kryerjen e një shkelje të rëndë të së drejtës ndërkombëtare. Tensioni mes Hungarisë dhe Kroacisë ka bërë që vendet e tjera të bashkimit evropian të bëjnë thirrje për qetësimin e gjendjes. Ministrat e brendshëm të bashkimit evropian pritet të takohen përsëri në fillim të javës, ndërkohë që një samit emergjent i krerëve të shteteve dhe qeverive pritet të mbahet një ditë më vonë. Komisioneri për zgjerim i bashkimit evropian Johannes Hahn tha se bloku mendon të caktojë një ndihmë deri në 1 miliard euro për të inkurajuar refugjatët sirian që të qëndrojnë në Turqi e të mos shpërndahen në Evropë. Ndërkohë, Austria dhe Gjermania lëshuan një thirrje të përbashkët për vendet anëtare të Kombeve të Bashkuara që të kontribuojnë me 5 miliard euro për të ndihmuar refugjatët që jetojnë në kampe në Liban dhe Jordani. Të nderuar teleshikues, kemi i përfunduar këtu këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë, televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës, aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 0502 901 224. Ne këtu ndajemi së bashku për t'ja lënë vendin programacionit në vijim. Faleminderit për vëmendjen dhe kohën e kushtuar. Minuta kofshit.